غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. فلندرويم الله انفسي بلوت i dërgojm salavat dhe përshëndetje më të dashurit ton Zotërisë e njerëzimit, vulës së pejgamberisë Muhammedit alayhi salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miqtë të nderuar, po takohemi me serialin e radhës në kuadër të serialeve tona Istighfari dhe duaja. Në emisionet e kaluara jemi mundu që të shfaqim dhe të zbardhim disa prej vlerave, disa prej fryteve dhe rezultateve të istighfarit. Tani do të bëjmë përpjekje që të ndalemi me porosit që kanë të bëjnë me duan. Andaj porosia e sodit është bën dua që të mos pikëllohesh. Të gjithë ne mund të ndihemi të pikëlluar. Mirë po, nëse dëshirojmë të largojmë pikëllimin nga vetvetja jonë, atëre duhet të bëjmë dua, nga se duaja, kur ne i lutemi dhe bëjmë dua të ka Allahu Dhul Gjelal, Allahu bën që pikëllimi të largohet prej zemrave tona dhe duaja është një armë shumë e fuqishme që neve na mundëson që zemrat tona të jenë të gëzuara. Une tani dëshiroj të përmendi vlerat e duas, nga se vlerat e duas dhe vlerat e lutjes janë të jashtëzakonshme dhe njëkohësisht krahas vlerave të duas të përmendim edhe frytet dhe rezultatet që vinë prej lutjes apo prej duas. Vlera e parë në mesin e shumë vlerave që kanë të bëjnë me duan është se duaja është adhurim ndaj Allahut të baraka wa ta'ala dhe njëherit është urdhri i Allahut i cili respektohet, nga se Allahu neve na urdhrojnë dhe na porositi që ne ta lutim atë. Një vlerë tjetër prej vlerave të mëdha të duas është se duaja e shpëton njeriu prej mendjemadhësisë. Ata të cilët i luten Allahut dhe bëjnë dua, ata e largojnë mendjemadhësinë nga vetvetja atyre dhe në anën tjetër e shprehin varfrin, nevojnë dhe robrin e tyre ndaj Allahu Dhul Gjelal. Thot Allahu fuqiplot në Kur'anin famlart në surën Ghafir ajetin 60, wa qala rabbukum ud'uni estajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dhe Zoti juaj tha, lutmuni mu, un do të përgjigjem juve. Ndërsa ata të cilët janë me ndjemdhaj për balë adhurimit ndaj Allahut, a da të të hinë në gjehnem të përullur dhe të përbuzur. Dënë thot ajeti në fakton se njerëzit me ndjemdhaj nga me ndjemdhësia e tyre nuk i lutën Allah Dhul Gjelal, nuk i përullën Allah Dhul Gjelal. Ani pse ata kanë nevoj dhe janë të varfër nga se nevoja e robit për Allah është nevoj permanente. Mirë po nga mendje madhësia, ata nuk e lutin Allahun të baraka wa ta'ala. Vlera e tret prej vlerave të jash zakonshme të duas është se duaja dhe lutja është vet ibadet, thëtë pejgamberi a.s. e duau hua l'ibade. Lutja është ibadet, duaja është adhurim. Një vlerë tjetër prej vlerave të duas është se duaja dhe lutja është prej gjërave më të ndershme dhe më të dëshiruara tek Allahu Dhul Gjelal. Thot pejgamberi alayhis salam, "Laysa shay'un akramu 'ala Allahi min ad-du'a." Gjëja më e ndershme tek Allahu, që Allahu e preferon, është lutja. Allahu dëshiron kur robrit e tij e lutin Allahun subhanahu wa ta'ala. Një vlerë tjetër është se Allahu
e don lutjen ton. Thot pejgamberi alayhis salam, "Man lam yes'alillah yaghdab alayhi." Kush nuk e lut Allahun, Allahu hidhrohet në të. Subhanallah. Kjo hadith është i fuqishëm. Jashtëzakonisht. Kush nuk e lut Allahun, Allahu hidhrohet kur robi nuk e lut Allahun dhe nuk kërkon prej tij. Një vlerë tjetër prej vlerave të duas dhe njëherit është prej, edhe prej rezultateve dhe fryteve të duas është se duaja është një shkak shumë i fuqishëm që e bën gjoksin e robit që robi me qenë zemër gjerë dhe gjoks hapur. Nuk e bën robin me kon zemër ngosht. Duaja e bën robin që ai mundi i qetë, mundi i gëzushëm, mundi i hareshëm, mos mundi i ngushtum, nga se duaja i largon të gjitha brengat dhe shqetësimet. Pastaj, një vlerë tjetër prej vlerave të duas është se duaja e parandalon hidhrimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, si kur e dëgjum në hadithin më parë. Pastaj, një vlerë tjetër prej vlerave të duas është se duaja është argument që robi i mbështetet Allahut. Kur robi e lutë Allahun, në fakt robi kërkon mbështetjen tek Allahu të baraka wa ta'ala. Pastaj, duaja është një armë shumë e fuqishme e cila e largon impotencën dhe dembelin nga se robi e aktivizohet në lutje dhe në dua dhe e largon pamundësin nga vetvetja e ti dhe dembelin, thot pejgamberi a.s. A'gjezun nësi men a'gjeze anit dua. Njeriu më impotent është ai i cili tregohet impotent edhe në sferën e lutjes. Do të thotë, a ka njeri më impotent i cili edhe nuk i ngrit durt e tij me lut Allahun te bareka ve teala dhe me i kërku mirësitë e tij. Pa dyshim se frytet dhe rezultatet e duas dhe të lutjes janë të garantuara dhe janë të shumta, mirë po në këtë rast pejgamberi alayhis salam thotë: "Ma min muslimin yad'u illa a'tahu Allahu ihda thalath." Çdo musliman i cili bën dua dhe e lut Allahun dhul gjelal, ati i garantohen njëra prej tri gjërave. Njënën prej tri gjërave e ka të garantume. Imma an ju aqjile lehu da'watuhu, ose Allahu dhul gjelal e para, ka mundësi Allahu, ja pranën lutjen me njëherë. E dyta, imma an ju dëkhiraha lehu fil akhira, ose Allahu ja vanon përgjigjen, mirë po ja rezervon për akhiret. Dhe e treta, Allahu don që në përmjet lutjes ti ja pranon lutjen, mirë po pranimi lutjes konvertohet se Allahu ja parandalon një bela e cila mund të godet. Dhe në tëtë, gjithë kush i cili e lutë Allahun të barë këtala, e ka të sigurt se njëra prej tri gjerave atë e godet, apo njërën prej tri gjerave e fiton. Ose Allahu ja pranon duan aty për aty, ose Allahu ja shtyn pranimin e duas dhe kjo dua i pranot nesër në ahiret në momente shumë më vendimtare, ose Allahu ja pranon duan, mirë po forma e pranimit duas konvertohet një form tjetër, Allahu e mbron prej një të keqe dhe prej një reziku që mund të godet. Prej fryteve dhe rezultateve të duas është se duaja është një faktor shumë i rëndësishëm që njeriun e mbron nga fatkeqësit. Para se me i ndodhë fatkesia, ndodhë që duaja e parandalon fatkesin. Thot pejgamberi a.s. Wala ja ruddul kadera illa dua. Nuk mundet me pengu kaderin vetëm duaja. Ndodhë që Allahu ka bo kader diçka neve të në ndodhë, mirë po ndodhë ndë njëre duaja është me fuqishme se kaderi dhe duaja e parandalon kaderin. Si kur ka arë një hadith tjetër, duaja dhe kaderi konfrontohen, farkohen, kush po e mund tjetrën. Ndonjëherë kaderi është më i fuqishëm se duaja, po ndonjëherë duaja është më e fuqishme se kaderi. Për atë Resulullah alayhis salam tha, nuk e parandalon, nuk e refuzon kaderin vetëm se duaja. Do të thot subhanallah. Allahu dhul jalal neve na ka jap këtë armë. Allahu na ka jap neve këtë mundësi që nëse ne e dhejmë në funksion, e aktivizojmë duan, atër ne kemi mundësi me parandalu një fatkeqësi që mundet me na godit dhe mundet me na prek neve. Pastaj, një për i fryteve dhe rezultateve të duas është se robi në përmjet duas e hap derën e përgjërimit dhe të lutjes mes ti dhe Allahu të baraka wa taala. Duaja është ajo dera e cila e afron dhe e lidh robin me Allahun të baraka wa taala. Pastaj, duaja është një mjet i cili kultivon dashurin mes besimtarve. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam,
kur një vlla musliman lutet për një vlla tjetër musliman e ai nuk është në prezencën e tij, Allahu këtë lutje e pranon. Para mendon kur ti ngrit duart dhe lutesh për vëllezrit e tu, ndërsa vëllezrit e tu nuk e din se ti je duke u lutur për ta, Allahu garanton pranimin e kësaj duaje, nga se ti e bën sinqerisht për Allahun të baraka wa taala. Dhe më pas kjo dua është edhe një faktor shumë i rëndësishëm që kultivon dashurinë dhe lidhjen e fuqishme mes muslimanëve, respektivisht mes vëllezërve në mes vete. Pastaj duaja është një shkak shumë i fuqishëm që neve na mundson që të kemi përqendrim dhe stabilitet në fe. Dhe duaja është një element shumë i fuqishëm që neve na mundson që ne të triumfojmë dhe të fitojmë përballë armiqve tonë. Andaj ne jemi të obliguar sa kund në botë ka vatra lufteje që ne spaku të mos i privojmë vëllezërit tonë nga duat tona. Që ne të mos i harojmë spaku vëllezërit tonë nga duat tona që të lutemi që Allahu ata t'i bën ngadhnjimtar dhe t'i bën fitues përballë armiqve të tu, armiqve të ti, sikur fjala vjen kemi rastin kur ne nuk duhet t'i harojmë vëllezërit tonë në Siri dhe në Burma. Në veçanti, nga se në Siri dhe në Burma vëzrit ton janë duke e përjetu një represion dhe një terror të papar. Andaj lusim Allahun të barak wa ta'ala me madhrin dhe fuqin e ti të jash zakon shme. Ja Rabbi, ndihmoj vëzrit ton në Siri, shpejtoje fitoren e tyre dhe shpejtoje shkatrimin e esedit dhe ushtris se ti. Pastaj, duaja është një element dhe një faktor shumë i rëndësishëm që njerëzit e trishtuar duaja i qetëson dhe në veçanti ata njerëz të cilve u bëhet padrejtësi. Është një shtresë në një kategori e njerëzve që të tjerët ju bëjnë zullum. Ati që i bëhet zullum, ai prehjen e tij e gjen kur i ngrit duart tek Allahu dhe ai është i bindur, sikur ka thënë pejgamberi alayhissalam, mes ati që i bëhet zullum dhe Allahut nuk ka perde. Nëse dikujt i bëhet zullum, nëse ai ngrit duart dhe lutet te Allahu dhe e lyp hakun e tij prej Allahut, Allahu ja pranon duan. Andaj elusim Allahun te baraka wa taala që të na jap mundsinë, që të na mundson që ne ta aktivizojmë dhe ta funksionalizojmë ibadetin e duas, nga se duaja është arma e besimtarit, një armë shumë e rëndësishme. Allahu na i pranon lutjet tona. Allahu inshallah na mbron prej çdo të keqe dhe na i pranon dhe na i bën kabul duat tona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.